investime janë investime që e letojnë punën e kryetarëve të komunave, janë drejt për drejt në interes qytetarëve të komunave cilat investohet, të këtë rast në komunën e 5, ka jap impact mall, në më thonë janë projekte që jam vlerësu mas shumë të prej qytetarëve, edhe në besoj që në tanmen edhe donator tjerë duhet të marrin shembull. Qenë një prej projekteve më të sukseshme, cilat kom pasur në rastin të bashkëpunoj si kryetare e komunës së Gjakovës. Gjithashtu, metodologjia e punës dhe e vlerësimit, konkurrueshmëria e projekteve në mesveti dhe e komunave, ka shtu incentiva që ne të performojmë më mirë. Dhe unë mendoj që ka qenë një prej ndihmave më përmbajtësore të cilat ne i kemi pasur në mënyrën e bashkëpunimit, në mënyrën e koordinimit të aktiviteteve, por edhe në mënyrën e ngritjes së performancës së komunave për punët dhe për ditshmërinë që e kanë atë për rregullimin e jetës qytetare. Lipjani tashmë është shumë më ekologjik se sot që ishte më herët, sepse përmes këtij granti ne kemi investuar në hapësira të reja gjelbëruese, në mbjelljen e drujve dekorativ, në çështjen e planit të mobilitetit duke investuar në bus stacionet e reja në Lipjan, që si kemi pas më herët, në semaforet në Lipjan, pastaj në vend kalimet për persona me aftësi të kufizura, për vendkalimet për nxënësë dhe shumë asete të tjera që janë kryesisht në rrugët qendrore të Lipjanit, si dhe fushat e hapura sportive, që është një projekt jashtëzakonisht atraktiv dhe i mirë pritur nga rinia lipjanose. U svakom slučaju kada je za ljudi dobro i za opštinu dobro, a ovi projekti koje smo realizovali sa Demosom, to su izuzetno dobri za sve građane koji žive u opštini Novo Brdo. A posebno bi se tu zahvalio i po prvi put što građani opštine Novo Brdo su videli ulična osvetljenja, odnosno dobili ulična osvetljenja po određenim naseljenim mestima. Navešću tu ta mesta koje su, kao što je Koretište, Kusce, Bostane, Bušince, po prvi put ulična osvetljenja, po prvi put trotoare koje su dobili, Labljane, isto takođe napravljeni su trotoari, ulična osvetljenja u Koretištu. Pored tih staze koje su dobili, dobili su staze ispred Doma kulture. Toj komunës timës ka përfitu në tri aspekte këtu mund të aqujmë të këtë projekte. E para dhe më thonë mundësia e levizis lirë të qytetarit, si kamësor e qiklistin, stazën e qiklistave, dhe në qëtë ndëko, ditën e për natën, kuptimin asoj se ka ndreqin publik. Përfitimet në fushën ambientit, dhe më thonë, vedisimi qytetarve se si duhet të mirëmbohet dhe të organizohet një park, pjesa tjetër përfitimit komunës, po këtë asë dhe qytetarit është sepse kemi bo planin e mobilitetit, kemi bo planin e menagjimit veturinave, dhe mi bozën e këtyne planeve, nësë dhe dim se si mund të levizet me gjitha mjetet, duke njështë në kamësorat, automjetet, autobuset, me qëllimin që ka është më letë që të frekuentojnë pikat kryesore që jenë me interes për qytetarit të në.